Ha, që po po ke? Tash o momenti me ba. Shumë Marok. Kina me ja marrë vesh këtë mirat e këqijat njerë. Besnike. Ju jeni? Hikmetja. Gazmendi. Gazmendi Hikmetja Besnike. Ngam, pyetja është shumë e lehtë. Çka i thot muri murit? Ki shpi, banes? E ki Okej. me mure? Po. Okej. Ki shpi, banes? Po. Ki shpi, banes? Po. Normal, këtë kena. Çka i thot muri murit? O më skërsit. Jo, në këtë rast. Ma e tjetër. Dej dikon, bravo, po jo në këtë rast. Oj. Unë e kum një të që di, thot, ku ti në shpi do të me thonë selam aleikum. Jo, se ajo normal, ko të hish, unë e stash ko të hish në zet. Po, vallahi. po muri, çka i ka thonë ky mur këti muri? Muret po bëhesh një llaf, kur se kisha dit një tok se ka zbrit. Ha, që po po ke? Ti që ashtu po po? E pak, unë e pak. O, dej diku gati, kjo gati u afru. Valla, nuk punë kujto. Po, me majt po shka me majt. Vallaj se di, muj me të gajt, po Seriozisht, a e di që i muret po faqin në Jo, si, vallaj. A e ka mjeshtër najherë? Jo, a ke pa mjeshtër ndërtimtarisë? Po. Edhe ato pe dishin. A ke pa mjeshtër najherë Po. ndërtimtarisë? Çka i ka thonë muri murit? Tash o momenti me ba. Shumë Marok. Unë e di si, thot ma e ti O, pak, unë e bravo, pak. gati kjo ka qëllu. Se këta Ama, budall, alo, këta nuk budall. është- Jo, sa, Andaj, po, ga, e, e. Ma e ti pa ku e moj shumë, O, jo. Aj se ma, po hajde shkojmë, po ku me shku? Hë? A? Jete, kjo të ndresh një morë. Ti je të ndresh një morë, më një shpi. Po. Kjo të ndresh një morë. Shka i ka thonë muri të murit kësaj, muri këtë, ky murit kësaj, muri të murit kësaj, muri të murit kësaj, muri këtij, muri këtij? Shka ka thonë? Se na morë. Po na marrë po, shka? Që mi majt këta budall. Që unë po t'ja spjegoj, jo, pjavni maj pak, vetëm muret e shtëpisë e din se sa e lumtur është një familje mrena saj, pjavni maj. Edhe ajo e jo ti je shumë inteligente, besom, ti që kanë, sot e kisha bërë të përgjigjet e tua, po në këtë rast nuk ka, hajde, një maj, kjo e din, ti se din, kur e sheni punëtor të murit, çka i thu? A je lodh? Ti i thu, jo, apo do kafe, jo faleminderit, po çka i thot muri murit? Po na marr. Po na marr, po çka i thot muri murit? Kina me ja marrë vesh këtë mirat e këqijat njerë. O, ti, nuk e di kujt i gjetë të përgjigje. Kina mi marrë. Sa mirë, po, kjo është shumë. Besom të sot ta kisha pa që ta, e kisha bo që të pi përgjigjet e tua. Se krejt i ke thonë mirë. Besom, si të thënë përgjigjet, s'mujsh mi thonë që se ka thonë. Po, çka i ka thonë muri murit në këtë rastin tem? Valla, s'pe di. Hajde takomi ku? Ti mos më të gati e di, e di që ku mu taku, ku po takoj kanë muret thite, ha, këshin? Në shpi po, ku? Se i muri së ndel, a ke po na i mund qytet të dalë? Temel. Në temel po, jo, këtë rasë, kjo se e zgjudi e bravo. Me qka mirësh? Me njerëz. Bravo! E ke po që njerëz janë si blokat. Shka i ka thonë? Hajde takomi në qysh, bre! Po, a takon muri me mon qysh? Po, Ja. Ti so përgjigjet i mira. A e ke mësu? jo tash po. Ku po takaj ka muri me mur? Qysh më qysh. E, ku po takaj ka muri me Qysh, qysh. Bravo! Ja vha zemrën. Jeni kanë shumë fan, ja. Ju rujt zoti. Jo, shka i një monu jo dhe baviç. Kjo po, a për juve dhe e pedi. Ja kry babura dhe push. Kosova Info, në YouTube e hen Kosova Info se televizia s'ma mena se si i Kosova futon qytet. Info? Po, edhe ja vha zemrën. Ju të dashur me që rrini me neve sepse gjonat i mira, i se dhe veç na. Muri me mor takohet e qyshi, kështu që po kon qyshi s'mënët më majt muri.